gjithë shkojnë si mbas emocioneve të kryetarëve tyre. Kjo nuk është demokracia shqiptare mbas 22 vitesh. Kjo është arsyeja që shumë zgjidhje në Shqipëri vinë si vendime personale të emocioneve të kryetarëve të partive. Ne duam një demokraci të shtrirë, ne duam një demokraci ku kryetarët të mos trajtohen si mbas bindjeve politike. Kjo është arsyeja që sot ne shikojmë njerëz të imponuar për të shkuar në mitingje, sepse nuk dëshirojnë që të humbin vendin e punës. Ne shikojmë në të njëjtën kohë që mjaft qytetarë druhen të vinë në mitingjet tona, sepse kanë frikë se të nesërmen i largojnë nga puna.